Emocionet e jashtëzakonshme përcollën për 3 ditë në Gjirokastër instrumentistët e vegjël të muzikës klasike nga Shqipëria dhe rajoni. Ishte konkursi Tempo që solli në qytetin e Gurt 150 fëmijë të cilët garuan në 3 disiplina: piano, violin e violinçel. Juria vlerësoi me trofe në violin Vesa Dumen, me trofe në violinçel Marion Kamen dhe në piano trofeu shkoi për Dario Konçi. Trofeu në violin Ibrahim Madhe i jepet asaj interpretuese që hyri këtu, vuri violinën edhe mori një post të tillë. Vesa Dumen. Marion Kamen. Ky organizim që dhuroi emocione të veçanta u përshëndet edhe nga profesoresha e pianos Nora Çashku. Jam mes vajzave të reja në fakt, të cilat kanë marrë një iniciativë të mrekullueshme, mbështetur nga zotrinte dhe zonjat që u përmendën më lart. Është një përgjegjësi e madhe gjithë çka këto vajza morën përsipër për të bërë, sepse përjetësojnë figura shumë të rëndësishme të artit muzikor, siç është Margarita Kristidhi, Gzim Laro dhe Ibrahim Madhi. Unë ju uroj shumë sukses të gjithë të fëmijëve dhe të rinjve që u paraqitën këtu dhe do ta ndjenja veten shumë të privilegjuar sikur unë vetë kisha qenë ta kisha pasur fatin ta merr një trofe në këtë në emër të këtyre artistëve. Për pjesëmarrjen dhe kontributin e dhënë në organizimin e aktiviteteve kulturore në Gjirokastër, duke gjallëruar qytetin e Gurt dhe promovuar talentet e reja të muzikës klasike, pianistja Kristina Laço u vlerësua nga bashkia me certifikat mirënjohje. Edhe ne, juria së bashku me prefektin në kryetarin e qarkut, vendosëm të japim certifikat mirënjohje për Kristina Laço. Gratulacioni shumë i gjatë dhe unë nuk jam shumë protokollar, po e meriton se na zbukuroi qytetin Kalan dhe sigurisht vendos një kurë shumë të rëndësishme të Kala për të konkurs internacional e vitin tjetër, edhe me i mirë, edhe me i bukur, edhe me shumë tinguj dhe atmosferë së vitit. Faleminderit shumë. Konkursi Tempo është krijesë e festivalit Gjiroklasika, i cili nisi rrugëtimin një vit më parë në Kalan e Argjiros fal bashkëpunimit të dy artisteve, Kristina Laço e Mimoza Çabeli.